Ajde me zeden dhe sërë këllës. Da të bajam. Ajde me bojë. Bis pasko një anë me marur një sharki të një mjeshtra. I tha, as mos më marat bunit, as tahit, as tarës, as qelqës, as kista e atërna. Do dhe dhe. Tha pomër, tha ta maraj. Ati mos hajde me marë as të hanën, as të martën, as të mërkurën, as të tonën, as të ndivën. Hanaj, kur shkaj mas një anjava, a me ke maru? Tha po. Jo, tha si ti ke arthan në tanë. Fan, atë kom thonë. Tha mos më marë as të hanën, mos së ta maraj, tha. Tha qysh, tha po ti thua as mos më marë tajt, as bungit, as qirës, as gështajs, kur parë heqë vëmë zdi të shumë. Eshin pas rokë, ko që si që vëmë me zveti, edhe të vëmë tha një farë si plesh në arë, si gjithar, tha. Shka në tha qeni rokë kështu? Po burë, tha. I kom thonë më maru ha një shraki. A të thonë më maru po. Tha kjo po thasë po ma jepë, se po hatë asë më sajde me marë në tanë, në asë në divë, në asë një ditë tja asë më sajde me marë. Tha po që është të i këmë thonë, pëse i këmë thonë këtu? Tha po këmë ka honë mëse marë atajt, mëse marë atë bungin, mëse marë atë... Kaj, dronat mi ka përmen, ha që është me marë u. Po, o rakshë me zveti si me thonë, mi qënë majët gëleshit më lisheves, ishtin tha me një farë kace. Dëtha, edhe jam shenë, edhe t'il shunë të pur bum, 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 ha një një shushme. O, thok ish farë dush duni marë u, a jo, hajde kur dush merë, që dhe ti. Po, po, ne, po, ne, po, qështë të dohet, qështë të dohet. Gjërë në kërë të bojsh. E na kërë s'po mirëm vesh me zveti, kështë shqiptarët vimë në ashtime në i farë kazani, e më në rekonë të porë, sa të herë mirëm vesh shumë letë. Në kohë të Azembejtës, edhe të thahin me njotë të Luka Puqa, se në i kishë shpionu të kërë gjanarëve të sërbi kështonë, a zembejta onë dhe rezalë sante në filan vend. E tjere the kunë, tha hinët e kur kanë hinë, janë nesën me sielë, janë nesën me mshu, o, tha Gjemaj Lëbrinja, bro, kjo, ti hinë dhe ati. Ta shaj zoti shpista dhe hecën që nërë sërë, tha po thetë, shka me bëma Gjemaj Lëbrinja, se i bënë lënë, ha mërë në bebirë në zërë një, tha, në gjithë një kitë e qënë, tha që të janë dokarës të qënë të në brinjë për rezalë. Edhe qëtën, thëtë nesit, a i se shtrinë që është të përrejnë njënë i kërë, po, o, atë nga tjetë, a që ma lëbrinë, thëma, sa oblete këta kashtë, thë, katër dhe të hojë, ku më është të thë në rëzalë, me hojë, po shesim. A i atë të në rëzalë, atë të shkajtë bledhë, se në rëj me hojë. A petë, me një otë tjetër, thënë, a petë, a fija, i shpirë, më në filan venë, a kur t'ju kanë hi, tha bum, buk, a, kur i më shesh nara, mërë që marja duje, stash me dish farë kashë. Kërgudje është kërgudje. E, që është kërgudje. Kërgudje kërgudje kërgudje.